Ka thënë Ibn Al-Qayyim rahimahullah se salavatet për Muhamedit alayhi salatu janë edhe si një lloj sadake, të cilën e japin ata që nuk kanë mundësi materiale. Pra është një lloj kompenzimi për ata që nuk kanë të mira materiale. Pastaj është thënë se salavatet shërbejnë për pastrim shpirtëror, shërbejnë që ndajet në të cilat që ndrojmë, të kemë bereqet nga se gjdo fjalim, gjdo të kemë në të cilin nuk përmendit, Muhammed A.S. është të kemë i gjymët, është shkak për shtimin e dashurisë sonda i pejambet A.S. dhe për fitimin e simpatisë së ti në dajnesh, është shkak për ullëzimin tonë, është shkak edhe për përfërcimin në siratë sirati është ura mbi gjehenem. Besimtari i cili ka rënë salavat mbi Muhammedin alayhi salatu do të shpëtoj edhe në këtë që konsiderohet sfida ose testi i fundit i tij. Elusallahu te bareku te ala që Allahu të na mundsoj edhe nga rënja salavat mbi dërguarin e tij që nesër në ditën e llogaris të na lejohet ndërmjetësimi i ti, tij dhe ne ta kalojmë pa probleme urën e Siratit e fute të futemi në xhenet dhe ta takojmë atë aty.